as me propozimin e PS për ta votuar të hënën, e as me të opozitës për këtë të njëjtë. Pas 3 orësh debate dhe akuzash në kuvend, palët janë dakord që vendimin për arrestimin e Arben Ahmetajt ta marrin të premte në orën 10. Gazmend Bardhi në nisje të seancës kërkojnë ndryshimin e rendit të ditës, duke cilësuar emergjencë kërkesën e SPAK. Ku vini ju këtu bëni teatër? Se cili për ju e ka lexuar dosjen, jo vetëm antarët e këshillit mandateve. A nuk ju vjen turp për atë që ka ndodhur në atë dosje? A ndjeni ju përgjegjësi që shkutu u bët fasada e inceneratorëve, nisët fushatën të inceneratorëve? Mazhoranca justifikoi kundërshtimin me argumentin se po zbatojnë rregulloren. Ne sot dhe me dëshirën më të madhe për të votuar kërkesat tuaja, s'kemi lëndë, ne nuk kemi çfarë votojmë. Mos na sillni gjëra boshi. Gjëra boshi. Nuk mund të disponojmë mbi boshin. Unë kërkoj që të vazhdojmë me rendin e ditës, sepse heshtja jonë sot, lutem heshtja jonë sot, lutem shumë. Heshtja jonë sot ka të bëjë me respektin për drejtësinë. Por deklaratat e antarëve të PS-së i nxehen dhe më shumë gjakrat në parlament. Disa herë pjesë të opozitës më syn drejt foltores. A keni ju moral, cip, shtetari, zyrtari në këtë sallë? Pa llogari dhënie të kryeministrit kur nuk duhet nuk mund të kaloj. Shoku e Tirana, ai na mori malli ta shohim ta përqafojmë në lart madhnin. Kërkesës për të qenë pjesë e debatit dhe kryeministri Edi Rama ju përgjigje Lisa Spiropali. Kryeministri Rama nuk flet për drejtsinë, nuk komenton mbi drejtsinë, nuk e përdor politikisht drejtsinë, por lë institucionet e drejtësisë të bëjnë punën e tyre, duke besuar deri në fund. Situata e tensionuar solli disa herë dhe ndërprerjen e seancës. Ju lutem koleg deputet, 5 minuta pushim. E gjendur nën akuzë, edhe Ermonela Felaj reagoi nga ulësja e saj. Qëndrimet e mia janë të shprehura e zeza në të bardhë. Kush do t'i lexoj, do t'i lexoj. Sipas procedurës, kuvendi duhet të njoftojë më njëherë Arben Ahmetajt, i cili nëse do të pranojë të bëhet pjesë e seancës, ka të drejtën të marrë fjalën i pari.